Ardian Dvorani nuk mbeti pa u zgjedh pse e kundërshtoi opozita. Opozita nuk e votoi sigurisht, por siç e pati ju, Ardian Dvoranin e votuan vetëm 18 deputet në Mosgaboj, 14 nga majoranca. Pse Ardian Dvorani, unë e thash dhe ne do t'a bëjmë çështje atë. Aja është simboli korrupsionit, është turp në historinë e drejtësisë. Por të garantoj që edhe Vali Bishgën, po ta kishin pru për ta votuar në parlament, Edi Rama do të arzonte se tani a ju shef spiun në gjdo person. E ka kap spiunofobia. Spiunofobia. Dhe nuk ka asnjë shkak tjetër përveç spiunofobisë të Edi Ramës, që Dvorani të mirte nga ajo majorancë gjithsej 14 vota. Dhe kishin pru të parin atë, e kishin kandidatin, jo me pik, do votohe i pari dhe në qofë se mirte, në qofë se ky mirte votat që i kishte premtuar Rama, dhe i kishte marrë me te, Semini nuk dilte, por në qofë se ky nuk zgjidhej, do dilte Semini e cila kishte fituar pik më shumë nga vlerësimet me pikaverash. Tani, ky doli i poshtrur, që këte e nëzorën me 14 vota, pse futën këte? Unë s'kam sentimente për te. Ky nuk meriton asgjë, ky është një. Por fakti që ky u fut i parë, me shpresën duke i thënë se është bërë dhe një marveshje, që është vërteta, do më thënë, që ti themi gjëra si që është, më thënë, jo. Se bërë një marveshje me Bashën, që do votoj ky Dvorani, dhe Dvorani nga deputet të Ramës merë 14 vota, dëshmon se Rama është i smur rën nga spionofobia. Dhe keni për të paju viktima tjetër, majeni me në këtu, do tjetë Vali Bishga. Po, ja u themun ju. Zoti Berisha, Osman Staf. Sepse ate autorizon për takime, dhe pasaj do thot ti ke bërë shumë takime. Urdo, Helidoni, merë Helidon Bendo, e marë në mënyrë, i mbyllë dyrët në mënyrën më antiligjore, antikushtetuse. A e është njëri i emruar nga prezidenti Republikës, institucion, shërbimi kushtetues.